Deklarohet i pavlefshëm tenderi i privatizimit të birës Tirana. Sot, e vetmja fabrik birre në Shqipëri nuk arriti të privatizohet. Në procesin e tenderit u paraqit vetëm një firmë, përfaqësuesi i kompanisë Athenion Brewery S.A. me përfaqësues Dimitrios Dokopoulos. Komisioni i vlerësimit të ofertave filloi procedurën e tenderit në orën 10 të paradites dhe në momentin e marrjes në dorëzim të ofertës në 5 zarfa, konstatoi se zarfat ishin pavul. Fakt ky që bie në kundërshtim me vendimin e Këshillit të Ministrave dhe ftesën për tender nga Agjencia Kombëtare e Privatizimit. Me 30 minuta vonesë është paraqitur dhe firma italiane Peroni, e cila nuk është pranuar pasi procedura e tenderit kishte nisur. Cosetta Fino, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Privatizimit, shpjegon. Vetëm arriti të merrej në dorëzim, por procedurat me të nuk filluan fare sepse oferta u konsideruar që në fillim e pavlefshme. Dhe si do të vazhdojmë andej, a do të përsëritet sërish kjo procedurë tenderi për birrë? Pritet një iniciativë e re e qeverisë për të parashikuar procedurat e mëtejshme. Agjencia Kombëtare e Privatizimit përgatit relacionin për tenderin dhe informon për procedurat. Vlera e paketës për shitje të birrës Tirana e caktuar nga Ministria Ekonomisë dhe Privatizimit është 1 miliard e 24 milion. Publikimi i dytë i tenderit do të vazhdojë me iniciativën e qeverisë.